Ditën e djeshme, Ferdinand Gjafera i krevi Partisë demokratike durës denoncojnë nga ambjendit e jashme të spitalit rajonal faktin se ky institucion është shëndruar në një burim infekcioni pasi të dyshuarit që janë prekur nga Covid-19 trajtohen në të njëtë atë zoma me pacientet e tjerë. Pas kësaj deklarate në përmjet një statusi në rjetin social Facebook është kundër përgjigjur spitali rajonal durës. Si filim, duhet të ishte zbatuar reguloria për të pajisur me leja. Bohet me dije në postim. Në vim, hindan posht akuzat se si janë vetëm dy dhoma të përcaktuara për personat të prekur nga virusi, duke në vizuar se kjo institucion duhet të bëjkazim penal për denigrim të figurës të personelit mjekësor dhe për hapjes e paniku të popullësisë të durësit. Zoti Gjaferaj, nuk është absolutisht e vërtet që në spital janë vetëm dy dhoma që shërbejmë për të sëmurët Covid. Në urgjentën e spitalit të Durësit janë 4 ambjente të dedikuara për pacientet e dyshuar për Covid. Dër këto, gjasht janë me postacione oksigeni, plotësisht të mjaftuashme për të dyshuarit me COVID. Këto ambjente janë posaqërisht të dedikuare për pacientet COVID dhe kanë edhe personelin, infermier, mjek, sanitar të taktuar posaqërisht për këta, të cilët shërbej me devot shmëri gjatë gjithë kohës. Zotit Gjaferaj, gjatë gjithë pandemis, staf i spitalit të dursit është prekur më pak se gjithë staf tjetër, dhe kjo nga analiza epidemiologike në 80% të rastave nuk janë infektuar në punë, por jashtë saj sepse ata janë të përgjishëm në kryrin e dhe tyres. Jeni ju, zoti Gjafera, ndaj të cilët duhet të bëjmë kalzim penal për denigrim të, të figurës u personelit mjekësor dhe përhapje së paniku të popullësisë të dursit. Po kështu, në status në vizohet arsua pëse nuk është përdorin dhe si spital COVID pavioni i infektivit në durës. Përse përket pavionit infektiv, duhet ju themi që aty punohet, një kohen të somur me së infektive, nuk është imbyllur si që nuk është imbyllur asë një shërbim në spitalin rajon e por nuk është përdojrë akoma si spital COVID, sepse ne punojmë si pas uzimeve të Ministrisë Shëndecis në mbrojtje sociale dhe si pas skenarëve të të aktuara. i do të filloj të përdojrët si tilë si pas këtyre uzimeve bëni mirë, të vini të përgëzoni personelin shëndetësor, të inkurajoni pacientët që të jenë në kontakt të ngusht me mjekët, të bëni thirje bashkë qytetarve të ndjekin në bazë për mbrojtje nga Covid-i, të bëni thirje të mbajnë maskat dhe distancën sociale si të vetë me të masat të domëzdoshme në mbrojtje të shëndetit të tyre. Përfundon në reagimi i spitalit rajonal durës.